Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sante inshallah do ta marrim hadithin e 9 prej 40 haditheve të Imam Neveviut, Allah mëshiroft. Ku thot عن أبي هريرة عبد الرحمن بن الصخر رضي الله عنه قال transmetohet prej Abu Hurairës Abdurrahman ibn Sakhr radiallahu anhu, i cili ka thënë, pra autori këto po e sjell emrin e Abu Hurairës Abdurrahman ibn Sakhr, për arsye se ka mos pajtime të shumta mes dietarëve se cili është emri i saktë i Abu Hurairës. Mirë po mendimi me afër të vërtetës inshallah është kjo që e ka sjell autori, pra që Abu Huraira emrin e ka pas Abdurrahman ibn Sakhr radiallahu anhu, kurse kunjen e ka pas Abu Huraira. Po Abu Huraira tregon thotë se sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, e kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam thotë, ma nahaytukum anhu fajtanibuh. Pra asaj që ju ndaloj, largohuni tërësisht. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Ndërsa me atë që ju urdhnoj, kryeni aq sa keni mundësi. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. Ka se thot ajo që i ka shkatruar popujt që ishin para jush, janë pyetjet e shumta apo ishin pyetjet e shumta edhe kundërshtimet që ja bënin të dërguarve të tyre. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtu fillimisht po na urdhon apo po na thot ma nahaytukum anhu fajtanibu. Për asaj që u ndaloj, largohuni tërësisht. Pra fajtanibu në gjuhën arabe i bie mu largu, do të thonë ti me ka në një anë, ajo gjëja për cilës largohesh me ka në anën tjetër krejt. Dhe kjo është e përgjithshme, kjo fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është gjithëpërfshise në çdo gjë që na ndalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po gjërat cilat janë të ndaluara për neve, si musliman janë dy lloje. Janë gjërat që janë të ndaluara li tahrim, për shkak se janë haram. Dhe për këtë ose për këto gjëra besimtari ka obligim që të largohet prej tyre. Lloji i dytë janë ato gjërat që janë të ndaluara lil kerahe, pra që janë vetëm të urryera, të papëlqyeshme. E për këto është e preferuar që besimtari të largohet prej tyre. Dhe kjo hadith është i ngjashëm me ajetin surën Hashr, ajetin 7, ku Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Atë që ja u jep i dërguari, pra atë me cilën ju urdhëron i dërguari, atëherë merreni dhe veprojeni, zbatojeni. Kurse prej asaj që ju ndalon, largohuni. Pra ne jemi të urdhëruar që të ndalohemi, pra të ndalojmë veten tonë dhe të largohemi prej atyre gjërave që na i kanë ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse ajo gjë për cilës na ka ndaluar haram, atëherë çështë sa më lart urdhë që të largohemi prej saj është urdhër obligativ, që tregon pra obligueshmëri. Mirë po nëse ajo gjë për cilës na ka ndaluar pejgamberi sa është mekruh, pra është e urryer, atëherë urdhëri për të larguar prej saj është urdhër i pëlqyeshmërisë. Pasi që kjo na u bë e qartë, atëherë do ta dimë se ndalesat janë kundërshtim me origjinën. Nga se në origjinë, pra në parim, në fenë e Allahut subhanahu wa taala nuk është ndalimi. Pra në fenë e Allahut subhanahu wa taala nuk kemi ndalim, kjo në parimisht, pra në origjinë. Mirë po në parim, pra feja Allahut subhanahu wa taala na urdhon. Kurse të ndaluarat, për këtë arsye, pra të ndaluarat sa i përket urdhëresave apo gjërave që janë të urdhëruara janë shumë më pak. Pra ajo që është ndaluar, ajo që është na ndaluar, që na u ka ndaluar neve, për shkak se kundërshton parimin edhe origjinën, Allahu subhanahu wa taala ka bërë që pra njerëzit edhe shpirtrat mos kenë nevojë për to. Po në jetën e tyre të përditshme, në përditshmërinë e tyre mos kenë nevojë për to. Mirë po, pra shpirtrat edhe njerëz, pra në jetën e tyre të përditshme janë këtë pavarun edhe s'kan kur farë nevojë për atyre gjërave që Allah subhanahu wa taala ose për ato gjëra që Allah subhanahu wa taala
i ka ndaluar prej tyre. Për shembull, nëse shikojmë pra ushqimet cilat janë ose ato kafshë cilat janë të therrura jo në emër të Allahut subhanahu taala, e shohim që njeriu nuk ka nevojë për to. Po ashtu ato që janë ngorësira, pa që kanë ngordhur, njeriu nuk është i nevojshëm për to. Apo pijet alkoolike, pa njeriu nuk ka nevojë për to fare. Apo rroba të cilat janë haram që janë ndaluara mi vesh, gjithashtu pra njeriu është i pa nevojshëm për to, s'ka nevojë për to. Dërsa sa i përket gjërave që janë halal, që janë të lejuara, janë aq shumëta. Sa që njeriu nuk nuk ka nevojë fare për këto gjëra që janë haram, që janë të ndaluara. Prandaj të ndaluarat në çdo kapitull ose në çdo çështje të jetës, në çdo fushë të jetës janë si përjashtim prej atyre gjërave që janë të lejuara. Pra, ndaluarat sa i përket pijeve, që sa më lart, janë si përjashtim prej atyre pijeve që janë të lejuara, që janë të shumta. Po ashtu gjërat e ndaluara sa i përket ushqimeve janë si një lloj përjashtimi prej atyre ushqimeve të lejuara dhe të shumta që që janë të shumta dhe që na i ka lejuar Allahu subhanahu taala mi konsumu. Po ashtu sa i përket rrobave, sa i përket tregtive, proshit blerjeve, sa i përket kontratave e kështu me radhë, pra këtë në llogaritën, pra të ndaluarat janë si një lloj përjashtimi prej gjërave që janë të lejuara e që janë të shumta. Dhe kjo është prej mirësisë së Allahut subhanahu taala për robërit e tij. Po që Allahu subhanahu taala atë gjë që ka ndaluar nuk e ka bërë të domosdoshme për jetën e njerëzit. Mirë po, këto gjëra të ndaluara thjesht kanë qenë, pra Allah subhanahu taala i ka kriju që mi sprovu njerëz, cili prej tyre pra po i bindet Allahu subhanahu taala dhe nuk e vepron njërin prej këtyre gjërave të ndaluara. Kurse gjërat me cilat na ka urdhëruar Allah subhanahu taala vepru ato, do thotë janë mirësi, janë hajër. Pavarësisht pra njeriu e vepron atë gjë që na ka urdhëruar Allahu, duke shpresuar shpërblimin, pra me sinqeritet dhe duke shpresuar shpërblimin e Allahut subhanahu taala, apo ka mundësi dikush i vepron ato jo duke kërkuar kënaqësinë e Allahut subhanahu taala, për qëllime dhe synime ndryshme. Këtë shtjellime kanë përmendur dietarët, siç e hasim te Ibn Rajab, pra në Jami al-Ulum al-Hikam, që është shpjegimi i këtij libri, po ashtu edhe Imam Ibn Sa'di Allahu mëshiroft në tefsirin e tij, kur flasin në ajetin surën Nisa ajetin 14, ku Allah subhanahu wa taala thot la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas. Nuk ka kur farmësie në shumicën e bisedave tyre të fshehta, përveç atyre bisedave kur ata ose dikush prej tyre urdhnon që më dha një sadaka, një limosh. Pra nxit ose urdhnon që më dha një sadaka, një limosh, apo më vepru një punë e mirë, apo paqësim mes njerëzve. Pra bisedat që bëhen të fshehta që mi pajtu mes njerëzve. Pra Allahu subhanahu taala po tregon se këto gjëra të urdhëruara gjitha janë hajër. Gjitha janë mirësi, edhe nëse njeriu nuk e vepron këto me një të mirë, me qëllim të mirë. Për arsye se dobia e tyre dhe mirësia e tyre, pa efekti i tyre i mirë dhe i dobishëm, pra i përfshin tjertë, ka lënë të tjertë. Mirë po nëse njeriu këto veprime që u përmend në këtë ajet i vepron me një të mirë, me qëllim të mirë, po që me arrit kënaqësinë dhe shpërblimin me Allahu subhanahu taala, atëherë Allahu subhanahu taala e shpërblen duke mbetur mirësia e këtyre, pra rezultatet e mira të këtyre veprave. Dhe njeriu pra nëse i vepron pa një të mirë, atëherë çfarë nuk shpërblehet për to, mirë po megjithatë mirësia e tyre mbetet, pra dobia e tyre mbetet në mesin e njerëzve. Për këtë arsye Allah subhanahu taala kur e vazhdon ajetin e përshkruan se si njeriu me arrit pra Allah subhanahu taala i përshkruan këto gjëra që janë të mira, mirë po në vazhdim të ajetit na tregon se kush i bën me një të mirë atë edhe shpërblehet. Po përveç faktit që ato janë vepra të mira, edhe shpërblehet për to. Pra thotë wa man yaf'al zalika bitigha'a mardhati llahi fa sawfa nu'tihi ajran 'azima. Kushdo që e vepron njërin prej këtyre duke e pas për qëllim me arrit kënaqësinë e Allahut subhanahu taala, atëherë ne do t'i japim atij një shpërblim shumë të madh. Kjo për dallim prej gjërave që janë të ndaluara. Ajo që është e ndaluar, po që është haram që ka ndaluar Allahu subhanahu taala, atëherë çështam është obligim të largohemi prej saj edhe nuk ka kur farë mirësie në të. Pra sa i përket
që a ka do thot dobi edhe mirësi që i përfshin ose ka lënë të tjerë, nuk ka kur farmësie. Mundet me pas një lloj dobie në jetën e kësaj bote. Mirë po kjo dobi gjithmonë pra qëndron ose atë e kundërshton apo ballafaqohet me dëme të shumta që vijnë si rezultat i kësaj gjëra të ndaluara. Që thot Allahu subhanahu taala në surën Bakara në ajetin 219, yes'alunaka anil khamri wal maisir. Ata të pyesin ty rreth kumarit edhe rreth alkoolit dhe kumarit. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Thuaju në të ka dëme të shumta, por ka edhe dobi për njerëz. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mirë po dëmet e tyre janë shumë më të mëdha se sa dobitë e tyre. Po ka mundësi me sjellë një lloj dobie për një person të caktuar. Mirë po kur marrim parasysh, pra në konsiderat dëmet e shumta që i sjellën ato, po edhe për personin, po edhe për shoqërinë e kështu me radhë, atëherë dëmet e tyre padyshim janë shumë më të mëdha. Po kjo për dallim prej që thon prej urdhnave në cilat ka vetëm hajër dhe vetëm mirësi. Po kur na bëhet e qartë kjo, atëherë fjala e pejgamberit sa kur po thot ma nahaytukum anhu fajtanibu, për asaj që ju kam ndaluar largohuni, atëherë kjo i përfshin të gjitha gjërat e ndaluara. Edhe pra që është ta më lartë që është shpjegum, gjërat e ndaluara ose janë harame, ose janë mekruhate. Pra nëse janë harame, atëherë do të largohemi tërësisht prej tyre, dhe nuk na lejohet do thot me marr ose me vepru as pakicën e saj. Pra ndalohemi edhe prej shumicës edhe pakicës së saj. Ka se kjo është kuptimi fajtanibu, largohuni tërësisht. Pra me qëndruni anë ato gjërat ndaluara në anën tjetër. E nëse janë mekruhate, që është shpjeguar më lart, atëherë është e pëlqyeshme të largohemi prej tyre. Dhe arsyeja për këtë ndarje është se në parim ajo që na ka ndaluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nëse është në çështje të udhërimit, atëherë kjo ka të bëjë me tahrimin, pra me haramin. E nëse ka të bëjë me çështjet e debit, pra edukatës edhe rregullave, atëherë ajo për cilës na ndalon pejgamberi sa është lil karaha, është do thot vetëm e papëlqyeshme, e urryer. Pra, nëse ndalesa vjen në një çështje prej çështjeve të adhurimeve, apo një adhurim prej adhurimeve i ibadeteve, atëherë ajo ndalesë tregon tahrim, pra që është haram me vepru. Nga se parimisht do thot sa i përket adhurimeve, këto do të kemi tawqif, pra do të kemi argument prej Kuranit apo Sunetit. E nëse ndalesa vjen në një edeb për edeve, për një edukat për edukat, apo sjellje për sjelljeve që njeriu vepron gjatë jetës së tij të përditshme, pra kemi të bëjmë me edukatën, me etikën, atëherë ndalesa, në parim pra ndalesa për këto është vetëm tregon papëlqyeshmëri. Për këtë arsye ka ixhma, konsensus mes dietarëve që urdhat edhe ndalesat kur vijnë edhe kanë të bëjnë pra me edukatën, kanë bëjnë me etikën, pra me sjelljen e njeriu, atëherë sa i përket urdhave, këto urdha tregojnë pëlqyeshmëri, ndërsa sa i përket ndalesave, këto ndalesa tregojnë papëlqyeshmëri, po jo haram. Edhe të urdhat jo obligim. Prandaj për kësaj një pjesë dietare kanë nxjerrë këtë parim, pra këtë rregull që ndalesat sa i përket edebit, edukatës në parim tregojnë vetëm papëlqyeshmëri. Përveç nëse brenda atij teksti ka një provë, një dëshmi që tregon se kjo ndalesë është për haram, pra që është haram me vepru. Shembull për këtë mundu me marr hadithin që transmetohet te Buhariu, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Umirna an nasjuda ala sab'ati a'zum, wa la nakuffa thawban wa la sha'ran." Jemi urdhëruar që të bëjmë sejdën mbi 7 gjymtyr. Ose nëse përkem hadithin kështu, bukvalisht mbi 7 estra. Po mbi 7 pjesë trupi, 7 gjymtyr. Wa la nakuffa thawban wa la sha'ran, dhe mos t'i mbledhim rrobat dhe as flokët, ata që i kanë gjata. Pra ndalesa këto që mos mi mbledh rrobat apo flokët, a është adhurim apo është edeb që ka të bëj, pra edukat që ka të bëj me një prej kushteve të namazit e që është rroba. Pra mbulimi i avretit i pjesëve të thurshme namaz është do më thonë obligim, kushti i namazit. Po a është kjo do thot mos mbledhja rrobave
edhe e flokëve adhurim, apo është vetëm, do thot adet, apo është vetëm edeb, edukat. Po përgjigjja që kjo është prej edebeve. Për këtë arsye pjesa dërmuese dietarëve, përveç një pakicë të vogël, ka thonë që ndalesa në këtë hadith tregon për kerahe, për papëlqyeshmëri. Prandaj nëse dikush falet, duke i pasur rrobat e tij të mbledhur ose i mbledh gjatë rukus, gjatë kur bën rukun sejdë, apo do thotë gjithashtu i ka flokët e tij të lidhura, atëherë namazin e ka të saktë dhe nuk ka gjë, nuk ka mëkat. Nga se ndalesa këtu nuk është për tahrim, për haram, mirë po është vetëm për kerahe, pra për që është e papëlqyeshme. Se kur të shken për tahrim, atëherë ky namaz do të zhvlerësohej dhe do thotë ai namazfalësin këtë rast do t'i duhet ta përsëritë namazin. Shembull tjetër, mundu me marr unë i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur ka thonë samillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Pra në hadithin që transmetohet gjithashtu te Buhariu dhe Muslimi, ka thonë kur të han përmend Allahun, ha me dorën tonë djathtë edhe ha ushqimin që e ki para vetes. Por shumica dietare kanë mendimin se me hangër me dorën e djathtë është e pëlqyeshme. Kurse me hangër me dorën e majtë është mekruh, por është e papëlqyeshme, nuk është haram. Edhe pse ka për dietarëve të cilët e kanë mendimin që është haram me hangër me dorën e majtë. Pra në gjitha këto çështje ka mos pajtimi me dietarë për shkak të parimeve që do thonë në pamjen e jashtme, do thonë ato kundërshtohen mes vete. Po të disa prej dietarëve kundërshtohen mes vete, edhe për këtë arsye do thonë disa dietarë marrin në gjykim tjetër, disa do thonë dietarë marrin në gjykim tjetër. Pra e gjykojnë ndryshe meselën. Mirë po xhumhuri, pra pjesa dërmuese e dietarëve thonë se sa i përket çështjes me hangër me dorën e tillë, kjo është për edebeve. Po për edukatës, për rregullave e kështu me radhë. Dhe përderisa është e këtillë, atëherë urni që ka ardhur me hangër me dorën e tillë është tregon pëlqyeshmëri. Po gjithashtu ndalesa tjera që kanë ardhur mos me hangër me dorën e majtë tregojnë që është vetëm e papëlqyeshme, pra e urryer. Nga se çysh e bëm hadithe vazhdon wa kul mimma yalik, edhe ha do thonë me ushqimin që është afër teje, pa para teje. Edhe kjo tregon që do thonë është e pëlqyeshme me hangër, por pe ushqimit që është para teje në an, mos me hangër para tjerëve. Po nuk është obligative, nga se urni këto tregon pëlqyeshmëri. Pra që është thamë shumica e dietarëve, ose kur lexojnë në librat e shumicës e dietarëve, thonë pra që ndalesat që ka ardhur në këtë hadith janë për ose do thonë ndalesat përgjithësi kur flasim për ndalesat, po ndonjë ndalesë saktuar thonë se kjo ndalesë është për kerahe, po tregon papëlqyeshmëri nga se është prej edebeve, prej rregullave, prej edukatave. Ose thonë ky rregull është për istihbab, për pëlqyeshmëri, pra tregon preferencë nga se është prej edebeve. Pra për arsyeve apo shkaqeve që e largojnë urdhën ose nxjerrni urdhën që mos më qenë urdhën obligativ, ose e largojnë ndalesë që mos më kanë ndalesë për tahrim, për haram, është për arsye se ajo urdhën ose ajo ndalesë ka të bëjë me edebin, me edukatën. Kjo është shumë e rëndësishme me kuptuar në këtë çështje. Dhe pejgamberi sa son proqyr thon, po thot pe asoj që kam ndaluar, largohuni tërësisht, nuk po kurzon me mundsinë. Mi po e bën obligim, detyrë që mu largu pi gjërave ndaluara pa kusht. Nga se njeriu kur të do thon mu largu prej gjërave të ndaluara, nuk ka ndonjë vështirësi. Po nuk ka një gjë që s'mundet me përballu, ose nuk është në mundësinë e njeriut, pra thjesht do të mund dal prej saj. Për dallim prej urnit që shkona me pa më vonë që nga njëherë njeriu nuk mundet me kry disa prej urnave. Madje çysh tham, pra në gjërat e ndaluara njeriu as nuk është fare i nevojshëm për to, s'ka fare nevojë për to në jetën e tij të përditshme. Po jeta e tij nuk bazohet, nuk ndërtohet me gjërat e ndaluara. Pa nëse njeriu tregohet i panevojshëm edhe largohet pi këtyre gjërave ndaluara, atëherë jeta e tij, do thonë jeta e tij, përditshmëria e tij është do thotë jetë normale dhe nuk ka kurfar nevojë për këto gjëra ndaluara. Prandaj për këtë arsye përderisa këto gjëra nuk janë të nevojshme për njeriu, as të domosdoshme, atëherë pra njeriu të mbetet vetëm u largu prej tyre dhe nuk kërkohet prej tij a ki mundësi apo nuk ki mundësi, po duhet plotësisht edhe tërësisht të largohet prej tyre.
E nëse ka nevojë ndonjëherë njeriu që me vepru ndonjërin prej këtyre gjërave që janë të ndaluara, atëherë i lejohet sipas nevojës ose sipas domosdoshmërisë, sipas nevojës ose sipas domosdoshmërisë. Prandaj nëse dikush thot në këtë hadithën e pejgamberit kur po thot fejteni buhu largohuni tërësisht, a kuptohet për kësaj që mu largu edhe në rastet kur njeriu është i domosdoshëm me hangër për shembull me konsumu coftinën, mishën e coftinës apo derrit. Propi nëse on kam nevojë ose patjetër do të më konsumu nga se dëmtona, a kam për obligim mu largu për tyne apo jo. Atëherë këto themi kur ekziston domosdoshmëria, atëherë ngritet edhe largohet ndalesa, pra harami. Edhe në esencë, në parim ajo nuk llogaritet fare që është haram. Për këtë arsye, për rregullave që i përmenden dietarët në usulul fik, pra në bazat e fikut, thonë la muharrama ma ad-darura wa la wajiba ma al-'ajz. Nuk ka të ndaluar kur ekziston domosdoshmëria, dhe nuk ka obligim kur ekziston pa aftësia, pa mundësia me kry atë obligim. Prandaj, pra në hadithën e pejgamberit sa son fejteni buh, largohuni nuk përfshihen, pra mu largu rasti kur njeriu do të më ngron, pra me konsumu mishën e derrit apo e coftinës për shkak të domosdoshmërisë. Pra në këtë rast ngritet apo largohet fare ndalesa, pra nuk është haram. Prandaj nëse dikush pyet am lejohet me hangër, po me konsumu ose me vepru haramin kur ka domosdoshmëri, themi përgjigjja për këto është po, nga se Allah subhanahu taala ta ka leju këto, pra është e lejuar. Nuk i kur fal gjinoh, është e lejuar me konsumu për shembull ose me vepru të ndaluarën kur është e domosdoshme. Allah subhanahu taala surën An'am ajetin 19 thot: "Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayh." Allahu ja ka shtjellu juve, ja ka sqaruar çka është e ndaluar për juve, përveç në rastet kur jeni të detyruar, pra është rasti domosdoshëm me vepru njërin prej tyre. Prandaj ai që detyrohet me hangër për me konsumu mishin e coftinës, i lejohet me konsumu, ose mishin e derrit e kështu me radhë. Ai i cili detyrohet, pra është e ka të domosdoshme me pi edhe me konsumu alkoolin, i lejohet me pi, me konsumu alkoolin. Mirë po, kur pra sa i përket konsumimit të alkoolit, kur i lejohet ose kur mund të themi që njeriu mundet me konsumu alkoolin, dietarët e përmendën vetëm në një rast. Ajo është nëse njeriu, për shembull, duke hangër ushqim i ka mbet ndonjë kafshat në fyt, edhe nuk ka afër vetes ndonjë pije të lejuar, ujë kështu me radhë që do thot me pije dhe me kalu kafshatën, pastaj që me u liru frimarrja. Pra po afër vetes e ka vetëm alkoolin. Atëherë i lejohet pra me pi alkool, me konsumu alkoolin. Mirë po në rastet kur njeriu është i etur edhe është duke vdekur nga etja, i lejohet me konsumu alkool apo jo? Dietarët thonë jo. Nga se alkoolin këtë rast ja shton edhe më shumë etjen. Pra nuk ja largon etjen, por nuk e largon këtë domosdoshmëri, këtë gjendje të rënë në cilën ndodhet njeriu. Pastaj gjithashtu këto një çështje më e rëndësishme, nëse njeriu detyrohet pra me vepruni haram ose me konsumuni haram, a lejohet me në këtë rast për shembull me konsumu më shumë se që është e nevojshme? Për shembull, nëse i lejohet me hangër coftinën, a i lejohet me ngop, pra me hangër për coftinës, për ngorësirës derisa të ngopet, apo do thot i themi ha vetëm aq sa mundesh me vazhdu jetën, pa sa nuk vdes. Dietarët e kanë përmend që njeriu në këtë rast e ka për obligim që të kufizohet vetëm me aq sa ai mundet me vazhdu jetën, edhe nuk i lejohet me ngop. Mirë po shehu themin Allah më shoh thotë në këtë çështje do të me shtjellu më ndryshe. Pra thotë nëse njeriu e din ose anon më shumë me mendjen e tij, pra ja merr mendja që mas një kohë ka me arrit me pas pra pranë vetes ushqim të lejuar, pra afër, mas një kohë ose në një vend afër ti mundet me pas ushqim të lejuar, atëherë këtu nuk i lejohet me ngop me ushqimin që është ndaluar. Apo nëse njeriu për shembull e ka me vete një frigorifer ku mundet me rujt mishën, pa këtë rast mishën e coftinës. Dhe sa herë që ka nevojë me hangër prej saj që me vazhdu jetën, pra mos me vdek, atëherë han prej saj. Atëherë këto, pra i themi mos u ngop. Pra ha vetëm aq sa ki nevojë,
E kur do thonë pastaj kur has ose kur ti afër ushqimeve të lejuara, atëherë pa këto do thonë ndërpritet lejesa. Pra me hangër vetëm aq sa mundet me do thotë me largu atë domosdoshmërinë ose gjendjen e rëndë që është. E nëse nuk është njëra pikë këtyre dy rasteve që i përmendu më lart, atëherë njeriu t'i lejohet më ngop. Pa nëse e din që nuk është s'ka gjasa në kohën e afërm, në tarmën e afërme që me gjetë ushqim halal, apo nuk ka ndonjë mjet me vete që mundet me rujt atë ushqim, atëherë i lejohet me hangër derisa ngopet. Çka llogaritet domosdoshmëria sa i përket gjërave të ndaluara? Pra domosdoshmëria është që mos me gjetë asgjë tjetër përveç se kësaj gjëje që është haram, që është e ndaluar. Dhe që përmes saj mundet me largu këtë domosdoshmëri. Për këtë arsye, po në bazë saj na themi që nëse njeriu ka afër vetes, pra gjen diçka që nuk është haram, atëherë këto themi që nuk llogaritet që je i nevojshëm apo ki domosdoshmëri që me vepru ose me konsumu gjërin që është e haram, që është e ndaluar, por nuk të lejohet. Gjithashtu nëse e ki gjërin atë gjë që është e ndaluar pranë vetes, mirë po nuk mundesh përmes saj me largu domosdoshmërinë, atëherë prap nuk të lejohet me ndërmarr ose me vepru atë. Prandaj me konsumu mishin e coftines kur je i uritur, pra edhe nuk gjen diçka tjetër përveç saj, atëherë me këto largohet domosdoshmëria. Mirë po sa i përket ilaçeve, po më shëru me gjëra që janë haram, atëherë themi që thot Sheikh Uthaymin nuk mund me thënë këto që me thënë që njeriu pra është i domosdoshëm me konsumu ilaçet që janë haram për me largu domosdoshmërinë për shkak të dy gjërave. E para është ose dy shkaqeve, dy arsyeve. E para është se ka mundësi që njeriu mu shëru edhe pa përdorur ilaçe. Në këtë rast themi që nuk është e domosdoshme. Edhe e dyta është që ka mundësi njeriu mu kuru ose mu mjeku me këto ilaçe që janë haram, mirë po mos mu shëru. Ndonjëherë edhe me ilaçe që janë halal. Dhe përderisa, domethënë, ekziston kjo mundësi, atëherë themi që pra përmes këtyre ilaçeve nuk largohet domosdoshmëria. Përmes këtyre ilaçeve që janë haram, pra nuk largohet domosdoshmëria dhe nuk të lejohet mi përdor ato. Për këtë arsye, ajo që dëgjojmë te njerëz që thonë se lejohet që njeriu të mjekohet dhe të kurohet me gjëra që janë haram për shkak domosdoshmërisë, kjo është një fjalë ose një thënie që nuk është e saktë. Edhe dietarët e kanë përmend, pra kanë cituar, kanë përmend tekstualisht që është haram, pra e ndaluar që njeriu të kurohet apo të mjekohet me gjëra që janë haram, pra që janë të ndaluara. Dhe pastaj e pra në vazhdim pejgamberi sa po thotë ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Desa me atë që ju urdhnoj, veprani aq sa keni mundësi. Nga se do thotë çu thon fillim, urdhnat janë shumëta. Nuk janë sikurse ndalesa që janë të pakta. Edhe pikë këtyre urdhave ka disa prej tyre ka mundësi njeriu me vepru, e disa prej tyre nuk ka mundësi me vepru. Qysh e përmendum edhe do thot parimin ose rregullën më lart la wajib ma al ajz, nuk ka obligueshmëri me pa aftësinë ose pa mundësinë e njeriu të me vepru ato, pra nuk i bëhet obligim. Pra nëse njeriu s'ka mundësi, s'ka aftësi me vepru në urdhën, atëherë nuk e ka obligim. Qysh ka në hadithin e Imran ibn Husajnit radhiyallahu anhu, i cili pejgamberi sa më ka thonë, pra jo është anku për një lloj smundje, ka thonë salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan. Fa in lam tastati fa ala jamb. Falu në këmbë. Pra ki për detyrë mu fal këmbë. Nëse nuk mundesh, atëherë falu ulur. E nëse nuk mundesh mu fal ulun, atëherë falu shtrit. Pra këto janë, po merret parasysh mundësia, falu shtrit. Po njeriu do të mu fal shtrit. Mirë po, këto është një çështje që e përmend Sheikh Uthaymin, Allahu më shrof, thotë nëse njeriu pra nuk ka mundësi mu fal këmbë. Pra ka mundësi mu fal këmbë, mirë po nuk ka mundësi me vazhdu qëndrimin këmbë deri në ruku. Pra mundet me qëndru në këmbë 1 minutë ose 2 minuta, pasaj lodhet edhe ulet. A themi këto që falu ulur, edhe kur të afrohet koha me ranë ruku, ngritu edhe bën ruku. Apo filloje namazin këmbë, edhe kur të lodhesh ullu. Sheikh Uthaymin thotë unë jam me dyshje rreth kësaj çështje, nga se pejgamberi sa kur është moshuar edhe ka filluar të shtoj peshë, do thonë gjatë namazit natës është fal ullur.
edhe kur ka mbet disa ajete pa i lexu, është ngrit, pa i ka lexu pastaj në këmbë, edhe pastaj ka rënë ruku. Dhe kjo tregon që pra ti më dhon përparësi uljes, përpara pra me vepru uljen, pastaj kur të afrohet koha e rukus me u çu edhe më ngrit në këmbë, do thot me ndron ruku, që ka vepruar pejgamberi sa në hadithin pra që përmendet te Buhariu dhe Muslimi. Mirë po, këtë gjë mundet do thot ta kundërshtoj fakti që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtu ka qenë duke fal nafile. Dhe siç e din pra njeriu kur fal nafile i lejohet të fal nafile pa pas nevojë hiç, pa kanë i lodhur ose pa kanë i smut hiç. Prandaj mundet të fal ulun ose më fal këtë mënyrë që është u fal pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur afrohet rukuja pastaj më ngrit. Ndërsa në esencë në parim sa i përket farzit njeriu do të më fal në këmbë. Prandaj pra i themi falun këmbë edhe kur lodhesh apo nuk mundesh më me vazhdu në këmbë atë ul. Nga se gjithashtu ekziston mundësia që ti mendon se s'mundesh më fal në këmbë. Pra me qëndru në këmbë deri kur vjen koha me dhënë ruku. Mirë po e fillon në këmbë edhe don Allahu subhanahu taala edhe do thot vazhdon me kanë i fort edhe me qëndru në këmbë. Prandaj kjo është më e mira ose më e saktë të veprohet që më thon ti filloje në këmbë edhe sa ki mundësi vepron. E kur të lodhesh, atër ulesh edhe do thot e vazhdon ulun namaz. Mirë po ajo që e shohim, do thot që njerëz të veprojnë sot në ditët e sotme në xhamia, sidomos do thot disa prej të moshuarve ose prej smutëve të cilët falën ulur edhe kur janë koha e rukus, pra ngriten në këmbë edhe pastaj bin ruku, nuk mundum që rreth shëjthimini mi kundërshtun këtë gjë, nga se thot shëjthimini edhe vet nuk jam pra i vendosur ose do thot nuk mund ta them në mënyrë të prerë, përderisa nuk kemi tekst edhe argument që njeriu do të me fillu gjithçysh namazin këmbë pastaj kur të lodhet më ul. Mirë po ajo që parimet edhe rregullat e fesë kërkojnë është kjo që e përmendëm më lart. Pra me fillu ulun, me fillu në këmbë pastaj kur të lodhet më ul, edhe pse pra prapë thot shëjthimi nuk mund të jem i prerë apo i vendosur përfundimisht për këtë çështje. Pastaj këtu është një çështje për cilën ka mos pajtime mes dietarëve, po që ndërlidhen me këtë hadith, ajo është se pozita e ndalesës a është më e madhe, pra shkalla e pozita e ndalesës apo e urdhnit. Pra cila është më e rëndësishme, cila është më me vlerë. Po që njeriu të ndalohet edhe të largohet prej gjërave të ndaluara është më e vlefshme, më e mirë apo ti veproj gjërat që janë urdhnat e Allahut subhanahu taala. Këtu dietarët janë ndarë në dy mendime. Mendimi i parë janë ata që thonë se mu largu pi ndalesa është më e vlefshme, më e mirë se sa mi vepru urdhnat e Allahut subhanahu taala. Edhe do thotë janë argumentuar me hadithe ndryshme, me argumente ndryshme, ty është ky hadith. Ka se pejgamberi sa këtu po urdhnon që mu ndalu edhe mu largu pi gjëra ndaluara tërësisht. Kurse të urdhnat po thotë sa ki mundsi. Po ashtu këtu e kanë shtuar edhe faktin që do thotë njeriu mu largu pi gjëra ndaluara, këtu ka vështirësi. Nga se gjërat që janë të ndaluara i don, do thotë epshe, i don njeriu i dëshiron ato, shpirti i tij i pëlqen edhe i dëshiron. Çush ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bish shahawat. Xheneti është rrethuar me gjëra që i urrejnë shpirtin e njeriu. Kurse xhenami është rrethuar me gjëra që i don edhe i pëlqen, por dëshirat edhe epshet e njeriu. Prandaj thonë, mund ndalu edhe mu largu pi gjëra ndaluara është më e mirë. Mendimi i dytë i dietarëve është ata që thonë se mi vepru urdhnat është më e vlefshme. Edhe më e rëndësishme, do thotë ka pozitë më të lartë. Edhe më të rëndësishme. Edhe këtë kanë thonë një pjesë e dietarëve dhe kanë argumentuar me argumente ndryshme. Për është se Allahu subhanahu taala i ka urdhëruar me lekt miron sejdë Ademit alayhis salam, ju përulën sejdë dhe nuk ju ka përul siç e din përveç iblisit. Pra iblisi nuk i ka zbatu urdhën e Allahut subhanahu taala. Dhe për shkak që nuk e ka zbatuar në Allahut, atëherë ka humb dunjan edhe ahiretin, këtë botë edhe botën tjetër. Edhe do thotë është bërë i mallkuar, pra Allah e ka mallkuar deri në ditën e Kiametit. Edhe pasaj në ditën e Kiametit do të jetë për zjarr xhenemit përgjithmonë. Kjo tregon për rëndësinë edhe madhështinë e urdhit të Allahut subhanahu taala. Kurse në anën tjetër Ademi alayhis salam ka hangër pemën,
cilën ja ka ndaluar Allahu subhanahu taala, mirë po megjithatë Allah ja ka fal këtë gjëna. Pra iblisi është urdhëruar me një urdhër, edhe nuk e ka zbatuar, kështu që ka humb, ka dështu. Kurse Ademi alayhis salam është ndaluar për një gjë, cilën e ka shkel, pra këtë ndalesë, edhe pastaj do të thonë është penduar, Allah ja ka fal gjëna. Prandaj mendimi i dytë, Allah subhanahu taala dhe më mirë është më i saktë ose më afër të vërtetës, pra që veprimi i urnave është në shkallë më të lartë, edhe do thotë është më i rëndësishëm, më i vlefshëm se sa do thotë largimi prej ndalesave. Nga se njeriu përdej sa i vepron ndalesat, atëherë shpresohet që Allah subhanahu taala më ia fal. Shpresohet që Allah ka më ia fal, ndërsa kur njeriu tregohet neglizhent edhe i mangët sa i përket urnave të Allahut subhanahu taala, po që është mangësia ose neglizhenca sa i përket obligimeve fetare, pra farzave, shtyllave të adhurimeve kështu me radhë, atëherë kjo është shumë e rëndë, edhe do thot është më e rëndë edhe më e madhe se sa do thot gjërat që i ka ndaluar Allahu subhanahu taala. Edhe pse kuptohet dyjat janë të rëndësishme te Allahu subhanahu taala. Po mirë po për kësaj ne përfitojmë një çështje tjetër. Po te çështja e madhrimit të urnave të Allahu subhanahu taala përfitojmë një çështje shumë e rëndësishme. Ajo është se kur ne i thrasim njerëz ose i ftojmë në rrugën e Allahut subhanahu taala, atëherë duhet të thrasim dhe të ftojmë që mi kry urnat e Allahut subhanahu taala. Kjo është shumë e rëndësishme se sa kur ne i orientojmë ata ose i thrasim edhe i ftojmë që mi braktis ose mu largu prej ndalesave. Po shumë prej davexhive, thirrsave sot, po që i thrasin njerëz edhe i këshillojnë po në rrugën e Allahut subhanahu taala e veprojnë të kundërtën. E shohim që ata më shumë e respektojnë ose më shumë e madhërojnë anën e ndalesave të Allahut subhanahu taala. Edhe mundohen që këtë gjë do thot mi kushtu rëndësi më shumë po që mu vendos në shpirtat e zemrat e njerëzve më shumë kjo gjë, pra ato që i ka ndaluar Allahu subhanahu taala se sa urdhat e Allahut subhanahu taala. Pra e shohim që gjithmonë flasin rreth ndalesave, do thot i shpjegojnë ato në detaje kështu më radh, mirë po kur vjen çështja e urdhave të Allahut subhanahu taala aty nuk shtjellojnë ose nuk përmendin detaje, nuk e shohim që nuk i nxisin shumë njerëz, nuk i inkurajojnë për urdhat e Allahut subhanahu taala. Kjo nuk është në rregull. Kjo është gabim. Por pra njerëz duhet të urnohen me ato gjëra që i ka urdhëruar Allahu subhanahu taala, duhet të nxiten, duhet të inkurajohen. Kjo është më parsore. Edhe kjo që është po ka është një shkallë më të lartë, edhe nivel më të ngritur dhe më të rëndësishëm te Allahu subhanahu taala. Edhe pse do thot pra njerëz edhe thirrsat e kanë obligim që në këto dy gjëra mi ftu njerëz, po edhe njerëz pra e kanë obligim që dyat mi pranu, pra si urnat si ndalesat e Allahut subhanahu taala. Por mirë po ajo që duhet mi kushtuar rëndësi më shumë janë urnat e Allahut subhanahu taala. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Gjasa thot vërtet ajo që i ka shkatruar popujt që ishin para jush janë pyetjet e shumta dhe kundërshtimet që ja u bënin pejgamberëve të tyre. Pra kjo hadith mund kuptohet ose kjo pjesë hadithit mund kuptohet në dy mënyra. Fa inna ma ahlaka alladhina, kjo inna ma mund kuptohet si kufizim. Pra gjëja vetme që i ka shkatruar njerëz popujt e mëhershëm kanë qenë pyetjet e shumta dhe kundërshtimet. Apo kjo fa inna ma kuptohet në si paramër lidhor. Pra ajo gjë që i ka shkatruar njerëz popujt e mëhershëm janë pyetjet e shumta dhe kundërshtimet që kanë bërë pejgamberëve. Po ashtu do të thonë kjo wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim mundet mu lexu edhe ikhtilafihim ala anbiya'ihim, pra tjetë në rastin gjinore si bashkënditje me pjesën e parë të fjalisë. Pra ajo që i ka shkatruar njerëz ose popujt e mëhershëm janë pyetjet e shumta dhe kundërshtimet e shumta ndaj pejgamberëve. Kurse sipas leximit që lexuam fillim u ikhtilafuhum ala anbiya'ihim edhe kundërshtimet ndaj pejgamberëve. Pra sipas leximit të parë i bie që thjesht kundërshtimi ndaj pejgamberëve është shkatrim për njeriu ose për njerëz. Kurse sipas leximit dytë, pra kundërshtimet e shumta i kanë shkatruar njerëz edhe vazhdojnë me shkatru, edhe dyjat janë inshallah në rregull dhe janë domethënë të pranueshme si lexime. Mirë po këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon se
me pyet për gjëra të cilat nuk janë të ndaluara, në mënyrë që me shtu dijen edhe njohurinë, apo nga aspekti i do thot të primit në fe, thellimit e kështu me radhë, kjo është e ndaluar. Nga sa ajo me cilën na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ne duhet me vepru aq sa kemi mundësi. Dhe mos mu thellu pastaj me pyet për gjëra tjera për të cilat nuk ka ardhur pra tekst pe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kështu me radhë, nga se kjo është haram, pra është e ndaluar. Pra kjo është sa i përket kohës kur ende ka qenë ligjësimi i dispozitave. Po në kohën kur ka zbrit shpallja, i ka zbrit shpallja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këto sahabët kanë pas të ndaluar me pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për gjëra që ka hesht feja. Nga se ka pas mundësi që një gjë është bërë haram, është bërë të ndaluar për shkak të pyetjes që ja ka drejtuar dikush pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe pse ka qenë në parim në sens ka qenë e lejuar. Por këtë arsye ka ardhur hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka thonë, që shkruan me marrë inshallah, inna Allaha farada fara'id fala tudayyi'uha, vërtet Allah i ka bërë obligim disa gjëra, prandaj mos i humbni ato. Wa hadda hududan fala ta'taduha, i ka vendosur disa kufi, prandaj mos i shkelni ata. Wa harrama ashya fala tantahikuha, i ka ndaluar disa gjëra, prandaj mos i shkelni ato. Wa sakata an ashya rahmatan lakum, edhe ka hesht Allah subhanahu taala për disa gjëra si mshirë ndaj jush, ghayra nisyan, jo pse ka harru. Fala tabhathu anha, prandaj ju mos gjurmoni, mos hulumtoni rreth tyre. Po ashtu ka ardhur hadithin që transmeton Buhariu dhe Muslimi, pejgamberi sa ka thonë inna a'zam al-muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alatihi. Muslimani me mëkatin më të madh është ai i cili pyet për një gjë që nuk ka qenë ndaluar, mirë po për shkak të pyetjes tij bëhet haram, bëhet e ndaluar. Pra pyetjet e shumta nuk lejohen. Dhe sahabët radiallahu anhum nuk i shtronin shumë pyetje pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pyetjet e tyre, edhe pse kanë qenë të pakta, gjitha i hasim në Kur'an. Pra gjitha ka zbrit Kur'ani për to. Pra qëllimi kryesor i sahabeve ka qenë se si mi zbatuar në të Allah subhanahu taala dhe më largu pindalesa, jo me bë pyetje shumë. Për këtë arsye sahabët pra gëzoheshin kur vende në një njeri, në një burr prej shkretinës beduin që ta pyeste pejgamberin sa të përfitonin edhe ata, që transmetohet Muslimi pe Anas ibn Malik radhiyallahu anhu se thot nuhina an nas'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shay'in fa kana yu'jibuna an yaji'a ar-rajulu min ahli al-badiyati al-'aqilu fa yas'aluhu wa nahnu nasma'. Thot e kemi pas ndaluar me pyet të dërguarin Allah sallallahu alaihi wasallam për ndonjë gjë. Kështu që thot ne na pëlqen të ose dëshirojmë që me ardh një burr prej banorëve të shkretinës, po pi bedojnëve që është i mençur, edhe me pyet për jason për një çështje më rëndësishme, edhe ne ta dëgjojmë pra të përfitojmë për saj. Pra kjo është një edukat shumë e rëndësishme që duhet t'i përmbajmë edhe në kohën e sotshme. Ka se pyetjet e shumta nuk tregojnë që njeriu ka fik në fe, po ka të kuptuar të fesë. As nuk tregojnë për devotshmëri, as nuk tregojnë që njeriu pra është kërkues i madh i dijes. Mirpo ajo që kërkohet prej kërkuesit të dijes dhe kërkuesit të vërtetës, pra ai që është fetar edhe që i përmbahet fesë dhe punëve të mira, është që sa më pak me parashtru pyetje, sipas mundësisë. Që thot Allahu subhanahu taala, ya ayyuhalladhina amanu la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'anu tubda lakum 'afa Allahu anha. Në surën Maida ajetin e 9. O ju që keni besuar, mos pyetni për gjëra të cilat nëse ju bëhen të ditura, do thot nuk do t'ju vjen të mirë. Nëse pyetni për to në kohën kur është duke zbritur Kur'ani, atëherë juve do t'ju bëhen qarta ato. Edhe Allahu subhanahu taala pra ja ka leju ato se ja ka bë afallahu anha, pra Allahu ja ka bë do thonë ja ka leju kanë qenë gjëra që Allahu subhanahu taala nuk ja ka bë haram. Pra i kalon në esencë të lejuara. Mirë po qëllimi është mos me pyet për çështje ose gjëra në cilat nuk ka ardhur shpallje. Mirë po nëse pyesim për gjëra në cilat ka ardhur shpallje, atëherë kjo është e lejuar. Edhe nuk është pra me pyet për gjëra për cilat ka ardhur shpallja,
atëherë kjo është e lejuar. Mirë, po me pyet për gjëra për cilat nuk ka zbrit shpallje, atëherë kjo nuk është rruga që e ndjekin besimtarët, cilët e pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra do të pyetet vetëm për gjëra që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet, jo për gjëra tjera. Nga se Allah që shëpon këtë në ajet po thotë wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'anu tubda lakum. Po nëse pyetni për gjëra kur është duke zbrit Kur'ani, ato do t'ju bëhen ditura, pra do t'i kuptoni. Pra kjo tregon se me pyet për ato çështje që janë të ndërlidhura me Kur'anin, pa se si me kuptu Kur'anin më mirë apo sunetin, hadithën e pejgamberit, nuk ka të keqen këto. E sidomos do thonë për edhe në çështjet e fikut për cilat po ka nevojë njerëz. Çështjet e fikut për cilat njerëz kanë nevojë me ditë. Ata nuk ka nevojë përderisa është e nevojshme, nuk ka të keqe me pyet. Mirë, po jo me pyet, do thotë pa kurfar nevoje, veç pse po du me pyet. Pra nëse nuk ka nevojë, atëherë nuk është mirë me pyet, nuk është kjo cilësi e besimtarit. Përveç nëse njeriu është kërkues i dijes, atëherë e lejohet me pyet edhe me hulumtu edhe me gjurmu. Ka sa ai që është kërkues i dijes, pra që është dietar apo që është hoxhë kështu më radh, ai do të jetë i përgatitur që njerëz kur ta pyesin, atëherë ai do thonë me dhon përgjigje. Mirë, po do thonë ai i cili nuk është kërkues i dijes, atëherë më mirë për të edhe më do thotë rrugë e saktë për të është që është shpjeguar, pra rruga e drejtë e besimtarit është që mos më shtu pyetje të shumë, sidomos në çështjet pas cilave nuk ka kurfar dobije. Atëherë këto çështje vërtet duhet të braktisen edhe mos pyeten. E sidomos do thotë do me pas kujdes, do thotë mos më pyet për çështje që nuk ka mundësi njeriu me arrit kur me pas njohëri rreth tyre. Pra që janë çështjet e ghaibit, pra emrat e cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Apo gjërat ndodhi që do ndodhin ditën e Kiametit, ato do të merret të friksimit. Pra mos i shto pyetjet rreth tyre, nga se në këtë mënyrë mundesh më shkatru, mundesh me deviju. Allah arritesh për atyre që e ke tepruar dhe je thellun fenë Allah subhanahu wa taala pa nevojë. Pra mjaftohu me ato argumentet Kuranit dhe Sunetit që kanë ardhur që na flasin për këto gjëra. Dhe mos shto domethënë pyetje tjera të shumta. Prandaj edhe kur po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto që janë shkatruar ata që pra kanë bë pyetje të shumta edhe i kanë kundërshtuar pejgamberët e tyre, kjo është një gjë që mund ta vrejmë. Pra edhe e hasim të njerëz, ata cilët i shtojnë shumë pyetjet, atëherë edhe kundërshtimet shtohen te ta. Mirë, po nëse njerëzit mjaftohen me atë dije që kanë bërë, po të Kur'anit, Sunetit edhe punojnë me të, edhe mundohen me shtu, do thotë dijen edhe njohurinë e tyre të kuptuarit e Kur'anit dhe Sunetit, atëherë me këto kanë më arrit në hajret edhe në mirësi të mëdha. Mirë, po me bë pyetje të shumta të panevojshme, jashtë kësaj që përmendëm më lart, atëherë kjo vërtet e çon njerëz në kundërshtim. Pra i shon njerëz në përçarje dhe kundërshtime të shumta. Për këtë arsye ato gjëra për të cilat është heshtur, por nuk u përmend Kur'ani dhe Sunet, atëherë do të më mbetë të tilla, të heshtura. Dhe nuk do të zgjohen këto çështje apo do thotë të vihen në lëvizje. Përveç ato gjëra për të cilat ka tekst apo në cilat do thotë dobia aty është e përgjithshme. Po është ndërlidhur me dobinë e përgjithshme të muslimanëve. Ka se ka mundësi që nganjëherë kur këto gjëra pyetet rreth tyre, pra vihen në lëvizje, atëherë për shkak të këtyre pyetjeve ose hulumtimeve që bën këto gjëra përçohen njerëz. Po njerëzit i përfshin fatkeqësia, kjo musibeti i përçamjes edhe ndarjes. Edhe kjo është një gjë e dukshme ose një gjë që do thotë haset ose është lexuar, është parë do thotë edhe në popujt e mëhershëm, po edhe në kohën bashkëkohore, do thotë mesin e muslimanëve. Dhe për këtë hadithi do thotë përfiton edhe dobi tjera të shumta, prej tyre është do thotë që njeriu Allahu subhanahu wa taala do thotë po përshkruan njeriu që ka mundësi, ka fuqi me vepru. Prandaj këtu kemi kundërpërgjigje ndaj xhebrive që thonë se njeriu nuk ka mundësi, s'ka aftësi me vepru, po është i detyruar për punën e vet, për veprat që i kryen, është i imponuar, i detyruar. Sa që thonë se njeriu edhe kur e lëviz dorën e tij gjatë kur të folë kështu më radh, thot këtë këto nuk i bën me mundësinë e tij ose me atë aftësinë që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, mirë po është i detyruar, është i imponuar. Padyshim, çu kemi shpjeguar këto në dersat tona takitës, ky mendim është i kotë edhe rezulton në çështje edhe në besime tjera, do thotë tjera që janë të kota dhe që janë vërtet domthon të rënda ose janë domthon të rrezikshme për besimtarin. Po ashtu kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë me atë që e urdhënoi veproni,
sot keni mundësi, ose kur Allahu subhanahu taala po thot fattakullaha mastata'tum, keni frikë Allahun sa keni mundësi. Do të për këto kemi edhe ajete tjera, do që Allahu subhanahu taala ka ndërlidh me mundësinë. Pra la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allahu nuk e ngarkon njeriu tjetër për te mundësisë. Ose ma ja'ala Allahu aleikum fi dini min haraj, Allahu subhanahu taala nuk ka vendos vështirësi për ju për në fenë juaj. E kështu me radhë. Pra këto argumente tregojnë që obligueshmëria është ndërlidhur me mundësinë. Mirpo këto argumente ose këto tekste a janë lehtësim apo janë shtrëngim? Po dietar thonë që kjo i ka dy anë ose dy aspekte. Ka mundësinë, do thonë që është në kuptimin e shtrëngimit. Pra patjetër do të veproni ato gjëra që janë obligim për aq sa keni mundësi me vepru. Mos tregoheni neglizhent. Përderisa keni mundësi me vepru. Për këtë arsye nëse i thonë një njeriu e urdhon me një gjë edhe ai thotë nuk ka mundësi me vepru, edhe ai ka mundësi me vepru, atëherë ky urdhër nuk bie. Nuk anulohet. Kurse edhe në anën tjetër këto tekste mund të interpretohen që çështë thamë që janë lehtësim prej Allahut, nga se nuk ka obligueshmëri veç se kur ekziston mundësia, çush e shpjegum domethënë gjatë dersit ton më lart. Dhe këtu kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë që ata që ishin para jush, pra janë shkatruar për shkak të pyetjeve të shumta, edhe për shkak të kundërshtime që kanë bërë pejgamberët e Allahut subhanahu taala, ata që ishin para nesh mund të kuptohet këtë popull që kanë qenë para nesh, pa umetet, cilët kanë jetu para nesh, nga se kjo është ajo që pra kuptimi ose domethënia e dukshme jashtë me hadithet, mirë po ka mundësi që për qëllim janë hebrejt edhe të krishterët. Që është thotë Allah subhanahu taala për shembull wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, surën Maide ajetin e 5. Pra janë të lejuara për ju me martu gratë e ndershme të atyre që ishin para jush, pra për qëllim janë hebrejt edhe krishterët. Edhe te sahabët kur i përmend pra popujt e mëhashëm gjithmonë pa në mendjen edhe zemrën e tyre ka qenë do thonë që kanë qenë të ndërlidhur ose janë drejtuar nga pra që me këto teksta është për qëllim krishterët edhe hebrejt. Edhe siç e dim pra hebrejt janë ata që më shumë të i kanë kundërshtuar pejgamberët e tyre dhe më shumë të kanë bërë pyetje. Për këtë arsye kur Allah subhanahu wa taala ka thonë inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, po e ka urdhëruar Musa alayhis salam që më thon atyre vërtet Allah i urdhon që me thërr një lop, çfarë do lope, ata kanë filluar me bë pyetje të shumta. Çfarë lope është ajo? Çfarë ngjyre ka? Cila është puna e saj, se çka vepron ajo, kështu më radh. Pra, për këtë arsye Allah subhanahu wa taala pastaj ka zbrit për ata ligje shumë shtrënguese. Dhe gjithashtu domethënë për këtë hadith e përfitojmë që njeriu pra dohet kur të dëgjon një urdhën të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam mos të pyes a është obligim apo është e preferuar. Ka se pejgamberi sa kur po thot kur ti urdhnoj për diçka, atëherë kryen ato sa keni mundsi. Mos kërko detaje. Mos pyet shumë. Nëse ti një rob i cili duhet të bindesh urdhave të Allahut subhanahu taala dhe urdhave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po nëse njeriu vepron diçka pastaj për shembull e kundërshton, atëherë këtu i lejohet me pyet. I lejohet me kërku detaje, me kërku do thonë sqarime. Nëse është obligim edhe do thonë nuk e ka kry, atëherë e ka obligim mu pendu. E nëse nuk është obligim, atëherë nuk e ka nuk i bëhet detyrë pendimi. Po ashtu për këtë hadith përfitohet që ajo me cilën na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ose na ka ndaluar, kjo është fe, shariat, feja Allahut subhanahu taala. Pavarësisht pra na ka urdhëruar përmes një ajeti apo përmes një suneti. Për këtë arsye do thot suneti do të zbatohet, do thot pavarësisht ta vjen si urdhën apo si ndalesë. Po nga se suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pra na shtjellon neve disa gjëra, cilat nuk janë ardhur në Kur'anin, ndoshta nuk kanë përmend fare në Kur'an. Mirë po në Kur'an e kemi urdhën ose në Kur'an kemi argumente që dërgojnë se është obligim me pasu sunetin. Edhe nëse themi që në Kur'an nuk u përmend suneti, mirë po Allahu subhanahu taala në shumë ajete na urdhon me pasu sunetin.
Allah i thot në surën Nisa në ajetin e 80, me yuti'ir rasule faqad ata'a Allah. Kush i bindet të dërguarit ju ka bindur Allahut. Apo që thot Allah subhanahu wa taala fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiy al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu. Besoni Allahun të dërguarit e tij, pa pejgamberin i cili ka qenë nuk ka ditë shkrim me lexim, edhe i cili beson Allahun në fjalët e tij dhe pasoni ato. Pra Kurani na tregon se suneti është shariat, është fe pe Allahu subhanahu wa taala, që e kemi për obligim me punu me sunet. Pavarësisht ta themi se është përmend në sunetin Kur'an apo nuk është përmend. Gjithashtu, domethënë, pe këtë hadithi përfitohet që besimtari duhet me pas kujdes mos mi kundërshtu pejgambert e Allahut subhanahu wa taala dhe ka obligim pra muslimani që veprat e tij me qenë përputhje me veprat e pejgamberëve, edhe të besoj që pejgambert janë imam, janë prisa. Po gjithashtu janë robër, pe robërat e Allahut, pra krijesat e Allahut subhanahu wa taala, mos i dhon atyre domethënë cilësi të Allahut subhanahu wa taala ose gjëra me cilat veçohet Allahu subhanahu wa taala, që janë kompetencat e Allahut e kështu me radhë. Mos me hynizu edhe mos me adhuru krahas Allahut, mos me lutë kështu me radhë, nga se ata pra që janë thjesht robër të Allahut subhanahu wa taala, krijesa që Allah i ka nderu me shpallje. Dhe pa dyshim pra do të me besimtari me u përmbajt rrugës apo sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra vulës e pejgamberit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që Allah ka dërguar të gjithë njerëzit. Edhe shariati i tij pra është feja islame që Allah subhanahu wa taala ka pëlqyer, ka zgjedhur për gjithë njerëzimin, dhe Allah subhanahu wa taala nuk pranon fe tjetër përveç kësaj feje, që thot Allah inna dina inda Allahi al-Islam. Vërtet feja vetëm e pranuar te Allah është Islami, pra në surën Al-Imran ajeti 19. Dhe këto do të thonë përfundon edhe shpjegimi i këtij hadithi, dhe ndoshta u zgjat pak mirë, po përderisa do thotë këto derse do ndërprehen gjatë Ramazanit inshallah. U dashur me marrë që gjithë hadithin me shpjegu për komplet. Inshallah mas Ramazanit vazhdojmë me hadithe tjera. Allahu e di më mirë, Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.